njerëz që duan atë profesion dhe rrinë shumë gjatë, edhe kur gjejnë gjëra të tjera më të mira, prap kthehen prap, edhe kur media nuk është në ditët e veta më të mira, as të pagesave, as të kushteve të punës, as të asgjëje. Është ka qenë kushte shumë më të mira, keq më vjen të them 20 vjet më parë se sa tani. Por ka ca njerëz që e shohin median thjesht si diçka të bukur, që ti mund të bësh famë, mund të bësh emër, mund të takosh njerëz të njohur, mund të bësh gjëra private shumë thjesht, të marrësh dhe një rrogë dhe të ikësh. Ka dhe njerëz që e shohin si diçka të jetës që s'bën dot pa të. Unë bëj pjesë te kjo e fundit dhe shumë nga njerëzit me të cilët un kam punuar në për vite bëjmë pjesë po në këtë kategori dhe jemi prapë të gjithë bashkë, shihemi nga një vend në tjetrin, nga një median tjetër jemi të njëjtët. Janë dhe këta tjerët pasaj që kanë humbur në për vite dhe si çdo humbin ata të rinj që vin tani, vin vetëm për lustrën apo për ca përfitime dhe do ikin, do harrohen.